9 shtetas shqiptar janë ndërmjet 11 të arrestuar të operacionin ndërkombëtar Bosfor kundër trafikimit të armëve të zjarrit. Nga data 2 nëntor deri në 11 nëntor, gjatë 9 ditëve operacion, policia shqiptare ka mundur të ndalojë 9 shtetas dhe të sekuestrojë 7 armë zjarri, mes tyre 3 pistoleta, 3 automatik, 1 mitraloz dhe 881 fishek. Në kuadër të këtij operacioni drejtuar nga policia rumune në bashkëpunim me 24 vende anëtare të Europol, janë sekuestruar në total 1776 armë zjarri, mes tyre 191 pistoleta dhe në pranga ranë 11 shtetas. Këto grupe kriminale kishin linjat e futjes së armëve ilegale nga Turqia në Bullgari e Shqipëri, si edhe Turqi-Bullgari e vende të ndryshme europiane si Spanjë, Itali, Rumania e të tjerë. Për të verifikuar në teren të dyshuarit në aktivitetin e palishëm të trafikut të armëve në Greqi, Portugali, Shqipëri, Rumani, u kontrolluan 81 banesa në të cilat u gjetën edhe sasi droge si kanabis e kokainë. Në hetimet e agjentëve të Europol, pjesët të cilës ishin edhe policia shqiptare prej fillimit të vitit 2020, janë mbledhur informacione operative se shqiptarët kishin krijuar lidhje për tregti edhe në portalin Dark Web. 9 të arrestuarit aktualisht po mbahen në qeli me vendim gjykate, ndërsa armët i tregtonin në tregun e zi në vlera nga 1000 deri në 2500 euro.